Islami nëpërmjet haditheve 3. Turpi, thelbi I moralit islam. Si pas transmitimit të Ebu Mesudit, I dërguar I Allahut paqja e qofë mbi të ka thënë, njerëzimi që nga dita e pare ti di një fjalë për të cilën të gjithë pejgamberët kanë ranuj di, nëse s'ke turp, bëj ç'të duash. Si pas transmitimit të Ebu Hurejres, I dërguar I Allahut ka thënë, besimi ka 70 e ca pjesë, turpi është një prej pjesëve të imanit. Si pas transmitimit të Enes ibn Malikut, I dërguar I Allahut ka thënë, çdo fe ka një moral të veçantë për të. Thelbi moralit islam është turpi. Si pas transmitimit të Enes ibn Malikut, I dërguar I Allahut paqja qofë mbi të ka thënë, kudo dhe të kushdo që gjendet pa turpsi e shëmton, kurse turpi kudo dhe të kushdo që gjendet I e shon. Si pas transmitimit të Selmanit, I dërguar I Allahut paqja qofë mbi të ka thënë, vërtet, Zoti juaj I madhërisëm është I turpshëm dhe bujar. Kur robi I ngre duar drejt I për t'ju lutur, a I turpërohet ta kthej duar bosh. Në xhamin e pejgamberit, paqja qofë mbi të, që mbledhur një turm shumë e madhe njerëzish. Të gjithë ishin ftuar në darkën e dasmës së të dërguarit Allahut me Zejnebe bint Gjahshin. Ata që e hanin bukën dhe mishin që u ofroi largoheshin e në vend të tyre vinin të tjerë. Kur të gjithë të ftuarit përfunduan së ngrani, I dërguar I Allahut kërkoi të ngrihej sofra. Por një grup që shqetësoi për kohën që kishte kaluar, vazhdonte me biseda në shtëpi dhe nuk I linin mundësin pejgamberit, paqja qoftë mbi të që të mbetej vetëm me bashkëshorten e tij, Zejnebën. I dërguar I Allahut të cilit nuk I përqente të aprishte njerëzve, nuk donte t'i lëndonte këta sahab që kishin qëndruar vonë në shtëpinë e tij, prandaj dhe mundoi t'u bënte me dije shqetësimin e tij herë duke u ngritur e ulur e herë duke dal nga dhomë. Kur u kthye sërish për të hyrë në dhomë, pasi tre veta vazhdonin aty ndaj priti derisa ikën dhe ata. Pasi u shpërndan të gjithë dhe I dërguar I Allahut shkoi sërish në dhomën e tij dhe me të futur brenda izbriti ajeti për turpin. O besimtar, mos hyni në shtëpitë të dërguarit, përveç atëherë kur ju jepet leje për të ngranë, por jo të prisni përgatitjen e tij, ushqimin. Hyni vetëm kur t'ju thrasin dhe pasi të hani, shpërndau. Mos qëndroni pas ushqimit për të biseduar me njëri tjetrin. Kjo vërtet e shqetëson të dërguarin, e ai turpëroi që t'ju a thoshte këtë, ndërsa Allahu nuk turpërohet që t'ju a thotë të vërtet. Haja, që në fjalor bartë kuptimet të turpërohesh, të druhesh, zakonisht shfaqet në përmjet reagimesh si skuqje e fytyrës, ullje e kokës, shmangje e vështrimit, shikimi I hutuar e të ngjashme. Turpi, krahas të qenit një veti morale e natyrshme që e largon njeriu nga e keqja dhe orienton drejt së mirës, merr formë sipas fesë, traditave dhe zakoneve të shoqërisë ku jeton njeriu. Prandaj turpi, ashtu siç mund të ndryshojë, një shoqëri në tjetrën, madje nga një individ tek tjetrin varësi të vlerave, po ashtu është e mundur që në një mjedis ku vlerat nuk çmohen as pak, të zhduket krejtësisht. Virtyti I turpit, që është një prej tipareve themelore të pejgamberëve, ka qenë një sunet që ata u kanë këshilluar me ngulm popujve ku janë dërguar. Edhe I dërguari I Allahut ka thënë, njerëzimi që nga dita e pare ti di një fjalë për të cilën të gjithë pejgamberët kanë rënë ujdi, nëse s'ke turp, bëj ç'të duash.
Kjo fjalë e cila tregon se për njeriu nuk është problem që të bëjë ato gjëra që nuk i ngjallin turp, gjithashtu është një paralajmërim që tregon se në mungesë të turpit, njeriu nuk i mbetet kriter për të dalluar të keqen, prandaj mund të sillet si doj. Feja islame i kërkon njeriu që ndjenjën e turpit që gjendet në natyrshmërinë e njeriu ta formojë në drejtim të parimeve që ka caktuar Allahu i madhrishëm dhe ta bëjë një tipar të karakterit të unifikuar me personalitetin e tij. Kësisoj, robi i cili, duke e dalluar të drejtën nga gabuara, do t'i shosit këqia e të shëmtuara veprimet dhe fjalët që Zoti i madhrishëm i ka ndaluar dhe do të ketë turp t'i bëjë ato. Do ta ketë më të lehtë t'i braktisë të ndaluarat e të përqafojë të lejuarat e si rjedhoj të përmbush kërkesat e fes. Prandaj i dërguar i Allahut paqja qoftë mbi të, duke thënë se besimi ka 70 ca pjesë, turpi është një prej pjesëve të besimit, ka vënë dukje se turpi dhe besimi janë të ndërlidhur me njëri tjetrin, dhe se pa njërin nuk mund tjetë as tjetri. Njëherë, kur pa dikë që e qorton të vllanë ti nga feja për shkak se ky qenkej shumë i turpshëm, i tha, lëre atë, sepse turpi është prej besimit. I dërguar i Allahut i cili vënë dukje se çdo një fe ka një moral të veçantë për të. Thelbi i moralit islam është turpi, duke i urdhëruar besimtarët të sillen me turp në fjalët dhe veprat e tyre. Ka bërë të ditur se sjelljet pa edukuara si fjalë të këqija dhe të folurit tepërt janë sjelljet të posaçme të hipokritëve, dhe vetë ai me sjelljet dhe qëndrimet e tij në këtë drejtim ka qenë shembulltyr e turpit për besimtarët. Këtë karakteristikë të tij sahabiu Ebu Said el-Hudri e ka shprehur kështu: Pejgamberi paqja qoftë mbi të ishte më i turpshëm se një vajzë re e strukur në qoshe. Kur shihte diçka që nuk i pëlqente, ne e kuptonim nga qehreja e tij. I dërguari i Allahut i cili inkurajonte sahabët për të qenë të turpshëm, ka thënë se kudo dhe te kushdo që gjendet, paturpësia shëmton, kurse turpi kudo dhe te kushdo që gjendet i heshon. Dhe i ka lëvduar njerëzit e turpshëm. Për shembull, në një rast kur po fliste për virtytet e sahabëve të tij, Osmanin e cilësoi si sahabin më të turpshëm. Dhe Osmanin në epokën e lumturisë që bëri famshëm për ndjenjën e tij të lartë të turpit. Kur një sahab të cilin i dërguar i Allahut po e këshillonte që sa të mundësh përpiqu të mos ja shfaqësh askujt pjesët e turpshme të trupit, ai e pyeti nëse duhej të tregonte të njëjtin kujdes edhe duke qenë i vetëm. I dërguar i Allahut ju përgjigj se më i denjë për t'u patur turp prej ti është Allahu. Me këtë pejgamberi paqja qoftë mbi të u mëson të besimtarve se para gjithkujt duhet patur turp prej Allahut, dhe po ashtu u ka mësuar edhe se si duhet turpëruar prej ti. Një ditë, kur i këshilloi sahabët, kini turp si që duhet prej Allahut, sahabët e pyetën, o i dërguar i Allahut, falënderimi i takon Allahut, ne turpërohemi prej Allahut. I dërguar i fisnik paqja qoftë mbi të, i sqaroi kështu fjalët e tij. Kjo nuk është ashtu siç e kuptoni ju. Të turpërohesh siç duhet prej Allahut do të thotë të mbrosh kokën me të gjitha organet e saj dhe barkun me të gjitha organet e tij nga çdo lloj mëkati dhe harami, që gjithë një të kujtohet vdekja dhe kalbja në në tokë. A i që dëshiron të jetë jam shuar, i braktis stolit e dynjas. Kushdo që vepron kështu, është turpëruar si gjduaj prej Allahut. Njeriu i cili turpërohet nga të tjerët, që druhet nga reagimet e tyre dhe shqetsohet prej fjalve e veprimeve nga të cilat të tjerët nuk janë të knaqur, po ashtu duhet ketë turpe dhe kërshi Allahut, dhe që të mos e humbë pëlqimin e tij, duhet i braktisë veprimet që nuk i do ai. Robin që jeton me ihsan, pra duke vepruar sikur ta shihte Allahun, me vedijen se ai e sheh turprimin prej tij,
e bën që kudo dhe kurdo të jetë besimtar i devotshëm, çka është edhe kërkesa e të gjithë mëshirshmit nga robrit e tij. Kështu është thënë se në ajetin, o bijtë e Ademit, ne ju dërguam rroba që të mbuloni vendet e tërshme, si dhe për zbukurim, por petku i devotshmërisë është më i miri, me petk të devotshmërisë në kuptohet turpi. I dërguari i Allahut ka vënë dukje se turpi është i mirë në tërsinë e tij, por ndjenja e turpit që pengon njeriu t'i përmbush përgjegjësitë që ka ndaj Allahut, që e pengon atë nga kërkimi i së drejtës që i takon, dhe e pengon që të bëj punë të mira, nuk përputhet as pak me konceptin e turpit në fen islame. Turpi i tillë e dëmton vetë njeriu dhe e privon atë nga kryerja e punëve të mira. Kjo gjendje që e let pafuqishëm njeriu, në fakt nuk është turp, por droj. Sahabët e shquar të pejgamberit paqja e qoftë mbi të, duke ofruar shembullin më të mirë të edukatës dhe turpit, u kanë treguar rrugën brezave të mëvonshëm në këtë drejtim. Turpi nuk i ka penguar ata të zbatojnë urdhrat e fesë dhe nuk i ka larguar ata nga veprat e mira. Ata veçanërisht kanë bërë përpjekje për të mësuar fenë dhe qoftë burrat, qoftë gratë, nuk kanë nguruar ta pyesin të dërguarin Allahut edhe për gjërat më intime. Për shembull, një ditë Ummu Sulejmi, nana e Enes ibn Malikut, të shquar për shërbimin e tij ndaj të dërguarit të Allahut, erdhi pranë pejgamberit paqja e qof mbi të dhe e pyeti: "O i dërguari i Allahut, padyshim që Allahu nuk ka turp nga e vërteta. A duhet të marr gusël të lahat plotësisht një grua që ka përjetuar orgazm?" Dhe i dërguari i Allahut nuk i ka bërë të ndjejnë turp gratë për shkak të pyetjeve tyre dhe nuk ka nguruar që t'i shpjegoj në detaje çështjet intime. Në çështjet që lidheshin me gratë, ndonjëri kërkon të ndihme dhe Aishës, dhe si përfundim, çdo çështje për cilën është pyetur, e ka ndryquar më së miri. Në një rast, vajza e halës Muadh ibn Xhebelit, Esma bint Jezid bint Sekem, e cila njihej me pseudonimin Hadibetun Nisa, që do të thotë zëdhënësja e grave, në praninë edhe të nënës së besimtarëve, Aishës, erdhi tek pejgamberi paqja qof mbi të dhe pyeti se si duhet të lahej të pastrohej nga menstruacionet dhe nga gjendja e gjunublëkut. Aty ku sqarimet e përgjithshme të të dërguarit Allahut nuk qenë të mjaftueshme, a ishja në mënyrë të përshtatshme për ambientin, pati ndërhyrë duke e ndihmuar pyetësen me një gjuhë që ajo e kuptonte. A ishja e cila e vlerësonte këtë qëndrim të grave për të mësuar fen, ka thënë: "Sa të mira janë këto gratë e nësarve, ndjenja e turpit nuk i pengon ato që të pyesin dhe të mësojnë dispozitat e fesë. Edhe ata të cilët nga turpi janë druar ta pyesin të dërguarin e Allahut për disa çështje, qoftë edhe nëpërmjet dikujt tjetër, i janë drejtuar patjetër të dërguarit dhe kanë mësuar dispozitën fetare lidhur me çështjen në fjalë." I dërguari i Allahut në një hadith ku ka inkurajuar turpin ka thënë: "Allahu është i turpshëm, i mbulon turpet dhe të metat, e do turpin dhe e mbulon turpin. Kur do njëri prej jush të marë gusël, të lajë tër trupin, ta bëj këtë atje ku nuk e shohin të tjerët." Në një rast tjetër, për të thënë se Allahu do t'u përgjigjej pa tjetër lutjeve, ka thënë: "Vërtet, Zoti juaj i madhërishëm është i turpshëm dhe bujar. Kur robi i ngre duar drejt ti për t'ju lutur, a i turpërohet ta kthej duar bosh." Gjithashtu pretendimeve të idhujtarve se paraqitja e shembujve të krijesave të vogla si bleta, milingona, miza e tjerë, në Kur'anin famlart nuk përputhet me stilin e lartë letrar, Allahu i madhrishëm u është përgjigjur kështu: "Për të sqaruar të vërtetën, Allahu nuk nguron të ofroj si shembul mushkonjen apo diçka për te i saj akoma. Ata që besojnë e dinë se kjo është e vërteta nga Zoti i tyre, kurse ata që nuk besojnë thonë, ç'kërkon të tregojë Allahu me këtë shembull? Nuk ka asnjë qenie nga e cila do të druhej apo turpërohej Allahu. Prandaj,
Në këtë rast dhe në rastet e ngjashme kur përdoret për personin e Allahut, turpi nënkupton që ai nuk e sheh të denjë për veten të bëjë diçka të keqe e të shëmtuar, dhe se gjithnjë bën të mirë. Turpi është një virtyt moral për besimtarin që gjithnjë e inkurajon atë për të bërë të mirën dhe të bukur. Prandaj gjatë tërë historisë njerëzore, të gjitha fetë hyjnore kanë urdhëruar turpin në fjalë, vepra dhe sjellje. Turpi si element themelor i edukatës dhe moralit, edhe në shoqërinë tonë është parë si një merit e lartë morale gjatë gjithë brezave. Por në shoqëritë e sotme ku vlerat morale po degradojnë dita ditës, edhe ndjenja e turpit ka filluar ta humbë pozitën e dikushme që ka pasur në shoqëri. Ndërkohë që më parë njerëzit e turpshëm lavdëroheshin dhe vlerësoheshin, sot të qenit i turpshëm ka filluar të perceptohet si mungesë dhe diçka për të turpëruar në vetvete. Thënia e fjalëve të paedukata karshi kujdo dhe kryerja publikisht e sjelljeve të pamoralshme në disa rrethe pranohen si treguesit më të rëndësishëm, jo. Në disa rrethe pranohen si treguesit më të rëndësishëm të guximit, vetbesimit dhe lirisë. Por humbja e turpit në radhë parë e nxjerr njeriu nga statusi i krijesës më fisnike dhe e bën atë të pavlerë dhe duke e zhdukur respektin që është themeli i bashkëjetesës e duke i zbehur kufijt që duan respektuar në jetën shoqërore, i hap rrugën prishjes së shoqërisë. Kështu, në gjuhën tonë, shprehja i ka plasur cipa, që përdoret për njerëzit që nuk druhen të bëjnë punë të turpshme, vënë duke se paturpsia është një gjendje që e prish natyrshmërinë e njerëzit. Prandaj, ashtu si parimeve të tjera morale, edhe turpit i duhet dhënë rëndësia që i takon. Veçanërisht u duhet prezentuar si vlerë thelbësore mendjeve të pastra që e kanë mësuar në ambientin ku janë rritur, të drejtën dhe të gabuarën, dhe kështu i duhet dhënë vendi që i takon në edukimin themelor. Në vend që të qeshet me fëmijët e pafajshëm që thonë fjalë të pamoralshme dhe sillen në kundërshtim me edukatën, e të inkurajohen kësisoj për paturpsi, në çdo çast të jetës duhet mbjell tek ata bukuria e turpit. Nuk duhet haruar se turpi për besimtarin, për të eti qenit qeles i jetës së moralshme e mender, është i parë që reflekton besimin e njeriut dhe që e bën me vlerë atë para Zotit fuqiplot. Edhe i dërguar i Allahut ka thënë, turpi buron nga besimi dhe besimi përfundon në xhenet. Fjalët dhe sjelljet e shëmtuara burojnë nga vrasësia dhe morali i keq përfundon në xhenem.